Në Oki Beach, në zonën më të bukur të Adriatikut, ndodhet plazhi në Oki Beach, qetësi bregdejt të pastër për edhe shërbim cilësor që bëjnë të veçantë pushimet në të. Në Oki Beach ofron çadra me shtretër, restoran me ushqime tradicionale dhe internacionale, ëmbëltore, park lojrave për fëmijë, masazh. Një freski të veçantë mund të ndjeni në ëmbëltoren e sapo hapur. Ju ofrojmë ëmbëlsira të ndryshme, kafe dhe çaj të servuara në mënyrën turke, si dhe nargil të shijeve të ndryshme. Të gjitha këto ju mundësojnë të shijoni një atmosferë unike, e cila do t'ju bëjë të ndiheni si kur jeni larg kufive të ulqinit. E jani tek ne bashkë me ujin e kristal dhe natyrën çlose të shfrytëzoni deri në maksimum diellin e nxehtë të kësaj vere. E që pushimet të mbesin në kujtesën tuaj, plazhi Oki Beach.